Me siguri gara e parë, nashta, a? Gara e parë. Çfarë moshe ke pas? 12. 12 vjetë, po. po. Hajde tregom pak qysh je ndje në qato momente, a ke pas shumë emocione, a veç e ke ditë që ke me marrë, ke me konë shumë i mirë? Nuk kam qenë shumë i frikësum, a kam me fitu apo kam me hup, po se çfarë pozicioni, po kam qenë, kam pas emocione që kam me qenë me një garë, kam me qenë pjesëmarrës, kam me luftu me njerëz të tjerë, vetëm atë ndjenjën e garës që kam me marrë. Që e kam pa edhe në televizor ma herët, e kam pa edhe vllajnë tu vozit, po. edhe kam dashtë me qenë edhe unë pjesëmarrës me qatë ndjenjë. Po, me qenë garues, qenë ka si traditë, kështu në familjen e juj. Sa të ka ndihmu vllau, qët aspekt? Vllau më ka ndihmu shumë, edhe më ndihmon ala. Pej fillimit në karrierës, më ka ndihmu për vozitje, me më tregu që jam tu bo gabim, po më ka shty përpara gjithherë për me përmirësu, gjithherë për me ushtru, Që më ka thënë që... parasysh këshillat, Trion, a po, ka po. asi raste që edhe shtyheni pak, se tash je bo edhe ti, shumë çmime, shumë po, medalje. Gjithherë marr parasysh çka thotë, po nëherë edhe unë jam gabim çka tham, edhe nëherë edhe ai është gabim, ndoshta s'e sheh mirë. Po, na e marrim edhe vozitjet që i shohim, edhe i shkojnë çka jena gabim. Edhe ndoshta vetëm me dy sytë e mija nuk i shoh krejt gabimet që i bëj unë në vozitjen teme, po edhe vllajn kur e kam, i shohna krejt edhe dojna me përmirësu. Edhe vllai gjithherë ka qenë që mos me nal kurrë, a din edhe nëse e kam mrri një kohë të mirë te një pistë, për shembull edhe në simulator, mos me nal me qato, gjithherë edhe me përmirësu ala edhe ala, me ushtru ma shumë e ma shumë. Mirë shumë. Masi veç jeni një familje që jeni të involvum krejt nëpër gara automobilistike, kush është një person që ty të beson ma së shumti, ose që ti ki besim te ai? Personi që ka besim ma së shumti, Me thonë drejtën është krejt familja, edhe vllai që gjithherë më mbështet, është nana që gjithherë më shtyn që ala me vazhdu, edhe babi që kurrë nuk nalet tu punu ose tu gjetë sponsora që unë me, mujt, me pas mundësin po. për me vozit. Sepse kjo është biznes goxha i kushtueshëm edhe ka nevojë shumë për përkrahje. Po. Sa po keni përkrahje, Erion? Kam përkrahje edhe pej sponsorat mi që i falenderoj, po po ashtu edhe me projekte nga shteti.